Ngjarja rënde e Dobraqit, ku mbetën të vrarë 4 persona, do t'i kalojë për hetim strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar SPAK. Prokuroria Shkodrës dyshon se këtë ngjarje e ka organizuar një grup i strukturuar kriminal dhe për këtë arsye çështja do t'i kalojë prokurorisë së posaçme për hetim më të thelluar. Në atentatin e 30 tetorit u qellua me breshëri ndaj automjetit me të cilin udhëtonin Hamza Lici dhe Arlind Bushati, duke i lënë të vdekur ndërsa humbën jetën aksidentalisht edhe çifti bashkëshortëve Bashkim dhe Flutura Basha, të cilët u aksidentuan me makinë. Deri më tani nuk ka asnjë të arrestuar, ndërsa dyshohet se në krim morën pjesë 6 persona, duke kualifikuar çështjen për në SPAK. Të paktën 38 gëzhoja u gjetën në vendin e ngjarjes, ndërsa mes autorëve dhe viktimave dyshohet se ka patur shkëmbim zjarri. Gjatë hetimeve u gjet një makinë djegur që dyshohet se u përdor nga autorët dhe brenda saj armë zjarri. Gjithashtu, në makinën ku ishin Lici dhe Bushati, u gjetën 3 pistoleta dhe një karikator i zbrazur. Verifikimet nisen edhe për dyshimet se me ta ishte një person i tretë, por sot pas 12 ditësh nga ngjarja, nuk ka asnjë version nga Prokuroria e Shkodrës. Do të jenë prokurorët e SPAK, të cilët do të administrojnë provat në vendin e ngjarjes, në makinën e djegur që dyshohet se u përdor nga autorët dhe në mjetin që udhëtonin viktimat, për të bërë të mundur nxjerrjen e provave të reja që mund të çojë në zbulimin e kësaj ngjarje të rëndë që tronditi Shkodrën.